Një zyrtarisht operacionin antitepsi, ka qenë kryeministri Rama i cili në konferencën kombëtare për reformimin e shërbimeve administrative para lajmëroi ata që i konsideroi parazit në zyrat e shtetit. Presioni mbi parazitët dhe gravitçarët duhet vinë nga lart dhe nga poshtë. Çdo njeri duhet jetë një kërcënim për çdo parazit dhe për çdo gravitçar. Nuk e çon tim për s'ke punë fare. Ti thjesht merr të drejtën tënde, më pas vazhdojmë ne punën për ta çuar përpara drejtësisë. Dhe ai le ta provoj pastaj. Pse s'ta ka dhënë? S'ta ka dhënë se të ka dashur lek, apo s'ta ka dhënë se ka dashur të haj fara? Qose ka dashur të haj fara, të aplikoj si të gjithë për një subvencion për mbjelljen e lule dielli. Në qendër të këtij operacioni është eliminimi disa prej lejeve dhe licencave të panevojshme për biznesin, si një formë për të detektuar korrupsionin e zyrtarëve të emëruar politikisht. Një fenomen ky i etiketuar gjatë fushatës së 2017-s si tepsia. Udhëz vota që të bëj platforma. Tani, kemi mundësin që tepsin të aqojmë për skrap. Dhe do të mbajmë në mes të tavolinës qeveris edhe se cili shefa të pjesën e vetë. Pas denoncimeve për rishvet në portalin Shqipëria që duam, janë lërguar nga puna dhe më pas janë quar për ndjekje penale 35 punonjës të ipotekës.